Ervin, të përshëndes, fillimisht më thuar se si është situata në momentin që po flasim, për vëllje në kontrol të flagve, po edhe personat e cilët u drejtuan spitalit për të marrë ndim mjekësore, si raportohet gjendja e tyre shëndetësore. Ju përshëndes, atëherë momentalisht ndodhemi për balë ndërtetës që u përfshin nga flakët pas ditën e djeshme ku zjarri vijoi edhe për gjatë natës ku fatmirësisht rreth mes natës forca zjarfikse kanë mundur që të vënë flakët nën kontroll. Siç e shikoni nga pamjet aktualisht pra flakët janë shuar ndërsa disa zjarfikës pra vijojnë punën brenda qendrës tregtare pra që u përfshin nga flakët për të shuar edhe vatrat e fundit për shkak se ka pasur disa shkëndija në kabllot elektrik që kanë qenë përfshirë nga flakët. Ndërkohë prezente janë edhe forcat ndërhyes së shpejt, të cilët pra kanë krijuar edhe perimetrat e sigurisë për shkak se rrezikohet që disa nga bizneset që kanë pasur sipër pra lokalet dhe karriget apo tavolina që janë mund të shkëputen dhe nuk lejohen që të hynë brenda dhe të afrohen personat në fjalë. Për sa i përket edhe personave që ditën e djeshme patën probleme si pasojë e tymit të shpërndar nga zjarri i rënë në këto ambiente, fatmirësisht ndodhen të gjithë jashtë rrezikut për jetën dhe kanë lënë ambientet e spitalit. I fundi që është larguar nga spitali pra ka qenë një çift i moshuarës kur rreth orës 12 të natës, pra të mesnatës, kanë lënë ambientet e spitalit dhe janë strehuar pranë familjarëve të tjerë ku fatmirësisht nuk kanë pasur probleme më të rënda shëndetësore. Nga ajo që kemi mundur të mësojmë deri në këtë moment, pra janë strehuar këto persona ku kanë qenë rreth 42 persona që kanë shfaqur probleme tek familjarët e tyre që i kanë në qytetin e Lushnjës, por jo vetëm. Ndërkohë që nga bashkia e Lushnjës kemi mundur që të mësojmë se në Metropol Center që u përfshin nga zjarri janë rreth 90 apartamente, pra ku pjesa më e madhe e tyre janë familje emigrantësh, ndërsa në këto godina, siç e shikoni dhe nga pamjet, pra qendra tregtare është në mes dy pallateve, 12 katësh, kanë që 20 familje që jetonin aktualisht dhe sipas informacioneve nga bashkia do të fillojnë strehimi i tyre në konvikte, por edhe të afërmit e tyre në rast nevoje, na është thënë se do të merren edhe banesa me qiraqet të cilat do paguhen pikërisht nga bashkia e Lushnjës për akomodimin e familjarëve të cilët siç duket kanë pasur dëmtime serioze në apartamentet e tyre për shkak të zjarrit. Ndërkohë nga ana e pasme e pallatit kemi mundur të shikojmë disa plasaritje të mëdha të përpara se të vijojmë për gjendjen e godinës, në lidhje me këto masa që do ndërmarrë dhe bashkia e Lushnjës për të strehuar gjithë banorët që janë prekur nga flakët, banesat, apartamentet e tyre, ndjekim një fjalë të shkurtër të kryetares së bashkisë Lushnjë, Riselda Sepa. Aktualisht shërbimi zjarfikës i bashkisë Lushnje është në objekt për të fikur vatrat e fundit të zjarrit në mënyrë që mos të kemi një rindezje për sëri të ti, ndërkohë që të gjithë familjet që janë evakuar pasi morën shërbimin shëndetësor në spitalin e Lushnjës, mbas orës 1, janë larguar tek ta afërmit e tyre. Stafi i bashkisë është duke kontaktuar me çdo familje që do të kenë nevoj për një akomodim. Ne kemi bërë gati konviktin e shkollës mekanike për t'i vendosur atje dhe në rast se do të ketë nevoja edhe për do të marim banesa me qëra dhe pagesën e qëras do t'a mbuloj bashkia e Lushnjës deri sa objekti të bëhet i banushëm për gjithë këta banor. Janë rreth 91 apartamente, por në fakt 20 familje janë banuese aktuale, sepse të tjerët janë emigrant, kështu që ne jemi duke kontaktuar me të 20 këto familje, ata aktualisht janë të gjithë tek familjarët e tyre. A do marrë ekspertizën? Mbasi të mbaroj ekspertizën për kace, bashkia ka detyrimin ligjor që banesat me grupin e saj të ekspertëve t'i bëjë një vlerësim dhe pastaj t'i japim kompensimin sipas ligjit. Ervin, ti e përmendet edhe pak më sipër për raportimin për gjendjen shëndetësore të atyre që morën trajtim më të specializuar në spital, po ti ke mundur bisedosh dhe me disa prej tyre apo jo? Çfarë deklarojnë vetë banorët e prekur? Në fakt, situata është rëndë pasi në këto momente, siç e shikoni edhe nga pamjet, janë qindra qytetarë në fakt të Lushnjës, të cilët janë mbledhur për të shikuar situatën. Ata kanë pasur familjar brenda këtyre apartamenteve që janë përfshirë nga flakët, por edhe afër, pra ja, siç e shikoni nga këto pamje, janë dhe prej disa orësh, pra vijojnë të qëndrojnë përballë këtij pallati, pallatin që u përfshi edhe nga flakët, pra dhe u djeg qendra tregtare ku kati i tretë dhe i katërt janë shkumbuar totalisht, ndërsa ka pasur
time, edhe në katet e tjera. Situata në fakt është e rëndë për shkak të shqetësimit të mëdha që ka shkaktuar ky zjarr tek banorët, por edhe tek qytetarët të ndryshëm që kanë bizneset pranë kësaj qendre tregtare dhe janë shprehur pra se kanë ndier panik për sa i përket zjarrit për shkak të frikës se mund të përhapshin edhe në bizneset e tyre. Fatmirësisht, flakët janë mundur që të vihen nën kontroll rreth mesnatës nga ana e zjarrfiksve, ku edhe mëngjesin e sotme është punuar dhe vijon puna pra për të shuar edhe vatrat e fundit nga shkëndija pra që shkaktohet nga kablot. Ndërkohë si bora për sa i përket edhe shkaqeve të këtij zjarri, të paktën sipas ekspertizës paraprake dyshohet se ka nisur në katin e 4 në një dyqan këpucësh. Megjithatë, ky është pra një ekspertizë paraprake dhe ende nuk dihet shkaktari, por dyshohet se ka qenë një pajisje elektrike ngrohse që është harruar e ndezur dhe më pas ka nisur edhe zjarri që është përhapur me shpejtësi për shkak se brenda këtyre ambienteve dhe qendrës tregtare ka pasur materiale të ndezshme, pra si rroba apo orëndi të tjera që më pas kanë ndihmuar që zjarri të thjesht për të marrë flak pastaj edhe për të përhapur. Ervin, më thuaj pak për gjendjen e godinës, sepse ne kemi mundësi të shohim anën ballore të gjithë pallatit edhe godinës, po më thuaj pak se besoj ke parë nga të gjitha anët çfarë dëmës i janë shkaktuar. Në fakt, dëmët mund të themi që janë kolosale dhe për llogaritë në miliona euro për shkak se tre katë që shërbenin edhe si biznes janë shkotruar totalisht, ndërkohë që ndërtesa ka marrë dëmtime të mëdha edhe për rreth si pasojë e zjarrit që janë përhapur në katin e 4 kryesisht dhe është pra i gjithë kati i 4 që është përfshirë nga flakët dhe ka pasur dëme të konsiderueshme. Ne kemi mundur që të filmojmë edhe një pjesë të pallatit nga ana e pasme ku si pasojë e zjarrit ka pasur plasaritje dhe rënje të suvas apo çarje të tullave si pasoj e nxehtësisë, ndërkohë rrezikshme është pra edhe tarracat e përfshirë nga flakët pra në katin e 4 siç e shikoni dhe këto kapamje pra janë shkatruar plotësisht dhe si pasoj e nxehtësisë të paktën kanë krijuar disa plasaritje dhe pritet që ekspertiza e mëvonshme të përcaktojë nëse do të jetë apo jo i banueshëm apo e përballon pra ky pallat i shkrumbuar nga zjarri mund të themi edhe një rikonstruksion të mundshëm. Megjithatë, sipas hetimit pra paraprake siç e theksuam, pra duhet një rikonstruksion i këtij pallati, megjithatë do të jetë ekspertiza përfundimtare që do të përcaktojë dëmet e konsiderueshme që janë shkaktuar në këtë pallat dhe nëse do të jetë apo jo i banueshëm më vonë. Punë të rëndë gjatë natës kanë kryer forcat zjarrfikse për të mbajtur flakët nën kontroll dhe ne do ndjekim tani shefin e zjarrfikses Lushnje për këtë situatë. 10 banor. Rrezikuan jetën, por i evakuam në kohë. Nga punojësit të tre, nga punojësit e mi, edhe dy, një i divjakës edhe një i kavajës. Ka dalë shkaku i zjarit nga dol nga erdhi zjarit? Jo, akoma, ekspertët vazhdojnë punën e tyre. Për llogaritje e dëmeve është bërë nga ju? Jo, s'bëjmë ne për llogaritje e dëmeve, e bëjnë ekspertët. Nga ka ardhur vatra e parë, tymi i parë, sipas? Por aty tek kati i katërt. Po vatra e dytë. Mendojmë se mund të jetë atje, mendojmë sepse 2000 ditë e natë. Ishte ku shfaqur flakët e para. Po ka qenë këto ambientet e një këpucari, kështu dyqan këpucësh, disa dyqane të tjera rreth rreth. Shpërtimi i flakëve në orët e mazdites kur u mendua që u fik. Pse ndodhi? Jo, flak, ajo objekti ishte në flak. Ai objekti digje i mbytur asi. Mbytur asi. Edhe pastaj shpërthen dhe kuptohet se nga ferizoli që ka. Ditën e sotme ka rrezik për shkak. Jo, nuk ka asnjë vatra zjarri. Un jap me garanci, neve kemi punuar gjithë natën, vazhdojmë të punojmë akoma, këtu do jemi edhe vrojtojmë në çdo kohë. Ervin, të lutem, do doja që mendimin e operatorit Klodian Bathoria për ta ilustruar edhe me pamjet, jo vetëm me fjalë, këtë që do them tani, po edhe ti mund të na e përshkruash. Flasim për pjesën e qendrës tregtare që është në mesin e dy pallateve që janë 9 katësh apo jo. Tani më thuaj pak tek ato që shohim tek dy pallate, të gjithë banorët atyre apartamenteve janë evakuar dhe ka rrezik aktual për ta? Si që shikoni pra nga pamjet ofruar nga operatori ynë, pikërisht qendra tregtare është mu në mes të dy pallateve 12 katësh. Dhe sigurisht janë kati i 3 dhe i 4 që janë shkrumbuar totalisht, ndërsa katet anësore pra që shërbenin edhe si apartamente janë evakuar nga ana e zjarrfiksve që ditën e djeshme dhe momentalisht nuk ka banor brënda për shkak të rrezikshmërisë që si që theksuam pra shfaq edhe godina e qendrës tregtare për shkak se ka material
materiale që mund të shkëputen nga lart dhe rrezikojnë jetën e banorëve. Pra janë të gjithë banorët e këtij pallati të evakuar dhe momentalisht nuk ndodhet asnjë person brenda këtyre godinave, pra dy kullave, 12 kaçe, ku në mes është pikërisht qendra tregtare që u përfshi fillimisht nga flakët dhe këto zjarr, pra dhe flakët u përhapën me shpejtësi nga në apartamentet e tjera, por edhe në godinat, pra që ishin në katin e poshtëm, por edhe në pjesën e tarracës, ku e gjithë tarraca ka qenë e mbushur në fakt me lokale dhe biznese të tjera dhe janë përfshirë po ashtu nga flakët. Pra, siç e theksuam, të gjithë banorët janë evakuar, ku janë 20 familje që jetonin pra aktualisht dhe banonin në këto apartamente, ndërsa pjesa tjetër ku janë rreth 90 apartamente ishin të marra nga emigrant dhe nuk jetonin persona brenda. Pa kanë qenë 20 familje të cilat aktualisht banojnë në pjesën e këtyre pallateve në apartamente që në fakt janë dëmtuar për shkak të zjarrit, por edhe nga nxehtësia ku siç e theksuam ka pasur plasaritje të mëdha të mureve dhe kolonave dhe pikërisht për këtë arsye është bërë evakuimi i tyre dhe nuk janë lejuar dhe vijojnë të mos lejohet asnjë banor që të hyjë në ambientet e brendshme pavarësisht se është faqur shqetësimi i tyre se brenda kanë lënë sende me vlerë materiale të tjera, por megjithatë nuk janë lejuar që të futen brenda pikërisht për shkak të rrezikshmërisë që ka shkaktuar ky zjarr duke djegur pjesën më të madhe të kësaj godine ku qendra tregtare është shkatruar siç e shikoni totalisht nga ana e zjarrit. Ervin, më thuaj pak, po bëhet një kontroll nga ekspert për çështjen e lidhjeve elektrike, linjave që furnizojnë energji në rast se do të ketë një shkëndijë tjetër, çfarë linje furnizohen këto godina, kanë lidhje me njëra tjetrën dhe sa po mbahen në kontroll për parë të mundur nëse do të kemi në ndonjë riaktivizim të ndonjë vatre. Si bora në fakt që pas ditën e djeshme me rënjën e zjarrit në këto godinë janë ndërprerë të gjitha linjat elektrike për shkak të rrezikut që mund të përhapnin edhe zjarrin më tej dhe pikërisht këto linje elektrike janë ndërprerë. Ndërkohë për sa i përket vatrave të zjarrit, pra janë disa punonjës të zjarr fikses që makina e fundit pra që është larguar vetëm pak minuta më parë, ndërkohë që vijojnë të jenë disa punonjës zjarr fikse pikërisht brenda ambienteve ku po punojnë për sa i përket edhe shuarjes së vatrave të zjarrit. Ndërkohë sa i përket ekspertizës, pra janë disa ekspertë nga policia, por është ngritur edhe një grup hetimor për të përcaktuar shkaqet e këtij zjarri ku kryesisht po punohet në katin e 4-t ku dyshohet se ka rënë edhe zjarri pikërisht në dyqanin e kuzve siç pasojë një shkëndijë elektrike në një pajisje ngrose. Megjithatë, pra do të jenë hetime që po vijojnë edhe brenda, pra janë disa ekspertë të pjesës pra për të bërë edhe inventaret se çfarë është dëmtuar, por ka edhe ekspertë të tjerë brenda godinës për të përcaktuar edhe shkaqet e zjarrit, ku po shikohen të gjitha lidhjet elektrike për sa i përket qendrës tregtare. Ditën e djeshme në fakt ka qenë një, së paktën siç kemi mundur të mësojmë, ka qenë një mbipopullim i kësaj qendre tregtare për shkak të edhe të festave ku ka pasur blerës dhe persona që frekuentonin bizneset apo lokalet që ishin në pjesën e tarracës. Fatmirësisht asnjë prej tyre nuk është dëmtuar seriozisht përveç disa problemeve që kanë shfaqur personat si pasojë e tymit dhe problemet me frymarrjen që ata kanë shfaqur. Siç e theksuam, pra ekspertiza vijojnë të bëjnë pra edhe detyrën e tyre brenda ambienteve për të përcaktuar dhe kryesisht janë fokusuar në katin e 4 ku siç e shikoni nga pamjet është i shkatruar totalisht nga ana e zjarrit. Ervin, faleminderit. Edhe operatori Klodian Bathoria për raportimin lidhje me këtë situatë. Nëse ka zhvillime të reja, do të rilidhemi sërish bashkë.